Fillojmë të më kuvajtë të e policinë. Të mori policisë. Atere, juve pasi e morë të nipi në makinë, shkuat në komisariatin policisë po, Malakasës. Po. Qëfar ndodhi më tej? Më tej, polici, kur e kemi dorëzuar që i kemi thënë, ka thënë dalë një avash njërë, të marim telefon se mos se shlarguar në shpia dhe nuk ndodhe ty. Dhe unë i kam thënë që mere se u tregon vetë fëmija. Dhe kur e kanë marë dhe kanë gjithë në katin e tretë, ku ishte shefi komisariatit, atje fëmija e zhbërthyër se që pëndodhë. I ka treguar të gjitha. Çfarë ka treguar? Ka treguar që ka vajtur me një shok tjetër, kanë pirë dhe kafe, e kanë vrarë, po ky një pjetë thot që unë nuk kam marë pjesë në vrasje, e kemi mbytur, thot, me peshirë, dhe më mbrapa e ka marë dikusht një tjetër që ka qenë nga fshati Sërril dhe e ka hedhur në rezervuar. Për këtë, kam parë dhe policinë që kur kam marë që kanë shkuar të rezervuari, kanë marë po djalin që ishte nga fshati Sërril. Nipi juaj ka shkuar pra në vendit ku është hedhur trupi? Jo. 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 Gjatë këtyre ditve, është nipi juaj është cilësuar si djali keq? Po, dhe... është djali keq, është djali hedhur, është dhe përdorus ashash jesh. Duket që jesh prototip. Nuk ka shkollë, është pa një gram, pavarësisht se ka mbaruar 9 klas, po është djal pa llogari, nuk di të bëj llogari dhe është tip mashtruesi që nuk asnjë laf nuk i marrim dot për bazë të gjitha ato që thot. A ka pasur konflikte familja e vllajt tuaj me familjen e të ndjerës? Fërkime të vogla ka pasur, po konflikt të madh jo, nuk ka pasur. Nuk ka pasur. Di është kryer ceremonia mortore e, e dritës. Juve keni bërë tratativa që të merrni pjesë në varrim? Po, kemi bërë, kemi dërguar njerëz dhe nuk na kanë pranuar. Ndoshta dhe mase nuk e din versionin e sakt, se sipas të thënave që kemi dëgjuar apo sipas lajmeve që kemi dëgjuar, çdo gjë është nuk është e drejtë që thënë. Dhe ndoshta dhe këta vëllezërit e mi që u kanë ndodhur fatkeqësia nuk e din të drejtën se si është. Ku ndodhet sot mamaja e Luisit? Mamaja e Luisit është tek jati saja në Romës. Me gjithë djalin e vogël. Si e ka përjetuar këtë ngjarje? E ka përjetuar shumë keq dhe është në gjendje shoku dhe ajo. Banorët e zonës thoshin kanë deklaruar që mamaja e Luisit edhe një ditë më parë ka shkuar pranë familjes së vetës duke i çuar buk apo diçka tjetër. Jo. Të lutem, mamaja e Luisit është larguar në datën 27 dhjetor nga fshati Gjirbës dhe ka ikur tek jati. Për arsye se vllai i madh ka ardhur dhe banon këtu, vllai i madh ka ardhur në 29 dhjetor për të kaluar ditët e vitit të ri dhe në datën 6 do niseshin për në Gjirbës. Atje ku banon. Pra, Luisi gjatë gjithë këtyre ditëve ka qenë i vetëm në banesë. Luisi gjatë këtyre ditëve ka qenë në Romës dhe ka qenë i larguar po thoj gjithkohon në shtëpia, vinte në darkë apo dhe zvinte. Pra, vinte edhe në Gjerbës. Pra, Luisi nuk ka qenë në Gjerbës tek shtëpia e tij. Ka vajtur gjatë këtyre ditëve. Po si destinacion vjetin e kishte në Romë, nuk rrinte. Nuk rrinte në Gjerbës. Nuk rrinte në Gjerbës. Jemi përballë faktit që Luisi dhe dy shokët e tij do dalin përpara togave të Zeza. Po. Mendoni se drejtësia do të veproj duke quajtur fajtor ndoshta Luisin, por edhe dy të tjerët në të njëjtën për të njëjtën vepër për të njëjtën vepër penale. Unë për Luisin, për këtë që ka bërë, dua drejtësi mundësisht dhe të varet. Dhe të varet. E the me bindje. E keni nip. Le ta kem, nuk më ka borx vllai këtë që ka bërë Luisi. Nuk e kam borxhu Luisit, këtë që ka bërë vllajt. Unë Airin e kam vlla. Do të keni një mesazh duke qenë se nuk jeni pranuar pranë familjes, ndoshta nëpërmjet medias për t'i drejtuar familjes së Drita Salijit. Airin e kam pasur dhe ta kem vlla, siç kam Laçën dhe Mitatin. U kam bërë shkokën.
Athe. Kam një lutje për gjithë mediat dhe gazetarët. Mos të deformohet situata. Se neve kemi përjetuar shumë keq në disa media. Që janë deformuar gjëra nuk janë thënë ashtu siç duhet. E vërteta është kjo që po them unë dhe unë kësaj i qëndroj me përgjegjësi ligjore. Edhe diçka tjetër, është deklaruar po në media që përpara grupit hetimor, vet Luisi është prej u ripenduar për sa i përket asaj çka ka ndodhur. Po. A jeni në dieni dhe a keni marrë ju një avokat si familje për të apelsuar atë në? Jo, as ka marrë, as do marrë dhe as do vete ta takoj sa të jem gjallë. A ka shprehur pendes për sa i përket? Nuk e di. Nuk e di. Ky është abandonim që i bën juve. Letjet. Unë kështu e mendoj, kështu e them. Unë nuk e dua më për një. Me babain e Luisit kene arritur të flisni pas ngjarjes? Babai i Luisit ka rënë gjendje shoku. Është shumë i smur. Të dy prindrit janë në gjendje shoku. Po. Sidomos i ja dish më rënë.